Përshëndetje të nderuar. Për sot kam përgjedh një temë e cila në përmbajtje është relativisht e komplikuar dhe e koklavitur. Edhe për shkak se vetë përmbajtja brumi i temës është i tillë, por edhe për shkak se prekun 3 segmente kryesore që e përbëjnë tërësinë e asaj që do ta them. Do të flas për njohjet e reja që i erdhen Palestinës duke i përmendur shtetet. E dyta, do të flas për dështimin e turpshëm të Netanyahut në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Dhe e treta, do të mundohem t'i qes në pa disa gjëra të cilat jo let po mund t'i gjejmë apo t'i dëgjojmë nga analistë serioz të lindjes së mesme e në rastin konkret për Palestinës. Jo pse nuk i din, por qëllimshëm disa gjëra lihen të përmenden më vonë. Edhe për të prit fakte të reja, ngjarje të reja, rezultate të reja, por edhe ndoshta është një strategji, një ligj i pashkruar në botën e analitikës së ngjarjeve në marrëdhënie ndërkombëtare, që thotë se do të pritet pak e të thuhet më pastaj. Megjithatë, këto 3 segmente do të mundohem t'i ndërthuri që ta kuptojmë më mirë se çfarë ndodhi, e këtë ndodhi e konsideroj ndër më të rëndësishmet, më befasueset e eventualisht që do të kenë apo do të lenë edhe pasoja afatgjata në lindjet e mesme dhe në marrëdhëniet ndërkombëtare, në politikat ndërkombëtare. Në vitin 1988, unë isha student në Kairo të Egjiptit. Atë vit, pra, saktësisht me 15 nëntor të këtij viti, 1988, në Algjeri shpallet pavarësia apo krijimi i shtetit të Palestinës. Më rrin në vesh ai zëri kumbues i Yasser Arafatit, i cili para të pranishmëve në sallën e kongreseve në Algjer të Algjerisë, në fund të fjalimit të tij thot nu'len qiyam dawlat al-Filistiniyya. Shpallim krijimin e shtetit të Palestinës. Si kryetar i Unionit të Studentëve Jugoslav, atë botë që isha, studentëve Jugoslav po them sepse Kosova ka qenë pjesë e Jugosllavisë, megjithëse që në këtë union kanë qenë kryesisht student shqiptar dhe bosnjak, më shumë të Universitetit të Azharit. Si kryetar i këtij unioni të studentëve Jugoslav atë botë, isha i ftuar nga Unioni i Studentëve Palestinez në Kairo të merrja pjesë në evenementin e shpalljes së pavarësisë që po bëhej në Algjer. Ato fishkëllima, ato brohoritje, ato duartrokitje, ajo rrëmuj që u krijua atë botë në atë vend ku ishin mbledhur studentë të shumt dhe kryetarët e unioneve të afër 100 shteteve sa studionim në Egjipt, për mua ka mbetë të paharrueshme. Edhe për nga pamja, por edhe për nga mesazhi që jepte ajo atmosferë. Miq, të njëjtën atmosferë, parafërsisht e kam pa dhe përjetuar ditëve të fundit, kur Britania, Kanadaja, Australia dhe Portugalia njohën shtetin e Palestinës, me paralajmërime serioze se së shpejti, duke nisur me Francën, edhe disa shtete të tjera perëndimore do të njohin Palestinën. Një ngjarje e madhe, thuajse e afërt me
të asaj dite të 15 nëntorit të vitit 1988, kur Yasser Arafati, lideri i organizatës për shlirimin e Palestinës, shpall krijimin e shtetit Palestinës. Kjo ngjarje tani është thuajse e njëjtë si ajo atëherë. Thuajse e njëjtë. Përse thuajse e njëjtë? Sepse patëm të bëjmë fillimisht me 3 shtetet kryesore që veprojnë brenda orbitës së interesave të ngushta serioze të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Britania e Madhe, Kanadaja dhe Australia plus Portugalia. Përtej kësaj, ajo që është kumbuse dhe interesante është njohja që i erdhi Palestinës nga Britania e Madhe. Shtet ky i cili kishte ndihmuar shumë dhe ishte iniciatori, promotori, mbështetësi dhe insistuesi kryesor për krijimin e Izraelit në lindje të mesme. Dhe pikërisht nga ky shtet erdhi njohja e papritur. Pas këtyre 4 shteteve, siç u paralajmëruar, pasoi njohja nga Franca, të cilën e pati thënë më shumë se një herë presidenti francez Emmanuel Macron se së shpejti diku do ta shpall njohjen e Palestinës. Dhe atë bëri nga Organizata e Kombeve të Bashkuara. Dhe pas Palestinës, pas Francës, Malta dhe 9 shtete të tjera e njohën Palestinën. Në kohën kur Izraeli po bënte presion gjithandej nëpër botë që të stopohet kjo iniciativë e cila ishte paralajmëruar kohë më parë. Në të njëjtën kohë pra edhe kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës po i bënin dhe ende po i bëjnë presion Japonisë, duke ja tërhequr vrejtjen Tokios zyrtare se nëse e njohin Palestinën, pasojat për ta do të jenë shumë të rënda. E përsërita këtë rastin e Japonisë, për shkak se disa miq më kishin komentuar te kanali im atje në YouTube se mos vallë kam gabuar teksa kam thënë se SBA-ja i ka bë presion Japonisë. Jo, nuk kam gabuar, po e përsëris, presione në përmasa kërcënuese. Ky numër tani, 160 që e ka njohur Palestinën, përveç emrave dhe komprehensioneve fuqive të këtyre shteteve, e ka edhe një rëndësi tjetër. Numri, tani, folur me shifra, me përqindje, shtetet e botës të cilat e ka njohur Palestinën janë mbi 80% nga ato antare të Kombeve të Bashkuara. 2 pyetje janë të rëndësishme që të shtrohen në këtë trajtim për të kuptuar pastaj ato që i thash në fillim se është një temë që do koncentrim dhe bajagi e komplikuar. Pyetja parë është pse bash tani këto shtete e njohën Palestinën dhe e dyta në cilët kufij po e njohin dhe çfarë detyrimi juridik apo politik apo si me e quajtët kanë tani më këto njohje, çfarë detyrime juridike në ligjet e marrëdhënieve ndërkombëtare kanë këto njohje të reja, sidomos të Britanisë, Australisë dhe Francës. Fillimisht, para se t'i trajtoj këtë çështje, ato 3 pikat të cilat i përmenda, një do ta keni të qartë sikur 1 dhe 1 që bëjnë 2. Çështja palestineze
Kjo që është kështu, sikur e tër lindja e mesme miq të respektuar, kjo gjendje atje është rezultat i programeve, i skicave, skicimeve dhe i politikave ndërkombëtare, të cilat me paramendim e kanë pru gjendjen këtu ku është, gjendje kjo më e njohur edhe për ata të cilët ndoshta kur nuk kanë dëgjuar lajme rreth lindjes së mesme. Të gjithë po e shohim atë që po ndodh. Të gjithë po e shohin atë që po ndodh dhe atë që unë me modesti po them jam munduar gati për 2 dekada shumë shpesh të flas dhe të shkruaj për lindjen e mesme. Do me thonë miq, qëllimisht e kanë prua i rajonin dikur fisnik, djep i civilizimeve, i kulturave të ndryshme, vend në të cilën janë ardhur pejgamberët, shpallja e Allahut, vahji ka nisen dhe është vazhduar në atë pjesë të botës, pra, këtë vend dikur fisnik, sot e për shumë vjet para sotit e kanë shndruar në një pellg gjaku dhe në një arenë problemesh që kur nuk po kanë të ndalur. Historia nuk do t'i harroj, sepse është duke i shkruar, kur të bëmat e botës demokratike që ja kanë shkaktuar lindjes së mesme, gjithë këto vrasje e tmerre e shkatërimeve mbi popujt e asaj pjesët të botës. Ka shumë që mendojnë, shumë analist, jo vetëm unë ose jo unë, ka shumë analist që mendojnë, analist të njohur në botë, se Izraeli në fakt është projekt kolonial, perëndimor, për të plaçkitur rajonin dhe për të parandaluar ndonjë pavarësim të përgjithshëm dhe ndonjë përparim të përgjithshëm të kombeve dhe të atyre vendeve të lindjes së mesme. Prandaj, siguria 1, forca 2, prosperiteti 3 dhe mbrojtja e Izraelit pa kushte ka qenë dhe vazhdon të jetë si një garancë apo vull e asaj të cilën e kanë thënë njohësit e ndryshëm të botës dhe të cilën unë e thash pak më parë. Se lindja e mesme është bërë e tillë që të jetë kështu dhe se Izraeli është një projekt kolonial perëndimor për ta eksploatuar dhe plaçkitur rajonin e për ta mbajtur në këtë gjendje që është. Të gjithë ata që i rezistojnë Izraelit dhe ndërhyrjes kësaj të Shteteve të Bashkuara të Amerikës tani e më parë të Francës, Britanisë sidomos, të gjithë ata që i rezistojnë pra këtyre vendeve dhe këtyre politikave, vazhdojnë të klasifikohen si që janë klasifikuar më parë, si armiq të njerëzimit, si terrorist, si njerëz të cilët nuk e njohin demokracinë dhe njerëz të cilët qoftë edhe me dhunë dohet të edukohen. Organizata për shlirimin e Palestinës, PLO në anglisht, OÇP-ja e Yasser Arafatit, e deri tek Hamasi sot, vllazëria muslimane dhe lëvizjet të tjera të ndryshme, qoftë edhe lëvizjet e dikurshme sufiste, të cilat kanë luftuar kundër pushtimit italian të Libisë, të Malit, të Algjerisë, të vendeve të tjera, të Somalisë dhe Sudanit nga pushtues të tjerë,
të gjitha këto lëvizje në përkohë të ndryshme janë shpallur për terroriste e ka ndodhur që më pastaj ndonjëra prej tyre, sikur OQP-ja, të hjeket nga i targeti atje si terroriste dhe të pranohet si bashkëbiseduese. Çdo rezistencë në lindjen e mesme e kanë shpallë dhe vazhdojnë të shpallin me terme, me cilësime të cilat përkojnë me kohën kur ato shpallen si të tilla. Tani në modë është terrorizmi islamik, ekstremizmi islamik, gjihadizmi islamik dhe të tjera. Rezistenca palestineze, pra, për që lufton për mbrojtjen e tokave të veta, me emërtime të ndryshme, me tituj të ndryshëm, si OQP, si të tjerat, nuk kanë të bëjnë me rastin apo ngjarjen makabër të 7 tetorit 2023, por ka të bëj me politikat perëndimore të akomoduara në lindjen e mesme me njëherë pas shpërbërjes së perëndërisë osmane. T'jam i sinqert, ka njëherë them vetë me vete, ma mirë sikur mos t'i kisha ditur këto gjëra e sikur mos t'a kisha njohur deri në këtë nivel, lejoni të them, lindjen e mesme. Ma mirë mos t'a kisha njoft, ti kisha dëgju tjertë ka flasin edhe unë e gjemat i asaj shka flitet edhe me ecë për para. Sepse, ma mirë kur them, do të isha mashtruar edhe une, ndoshta, dhe do t'i kisha besuar gjuhës së ëmbël në akustik, por si e gjarprit brenda, e botës moderne, e cila flet me terminologji të demokracisë, të civilizimit, të drejtave të njeriut dhe të ngjashme. Do t'i kisha besu sigurisht kësaj gjuhe. Sikur që i besojnë shumë njerëz të cilët fatmirësisht, po them kësaj radhe, nuk i njohin rrethanat dhe historitë, ngjarjet makabër të cilat kanë ndodhur në lindjen e mesme. Arsyeja kryesore pse kanë vepruar fuqitë e jashtme, faktorin ndërkombëtar kështu në lindjen e mesme, e them dhe kur të mos e harroni. Janë 2 arsye, 2 shkaqe që e kanë bo kështu ta coptojnë dhe ta shkatërrojnë në themel lindjen e mesme. Ta lanë të qetë vetëm aty ku kanë interesa që ajo të jetë e qetë, si Arabia Saudite, Emiratet dhe të ngjashme. 2 janë arsyet, 1, Islami, si fe, si kultur dhe sidomos si civilizim. Dhe arsyeja e dytë është eksploatimi i pasurive të atyre vendeve dhe qëllimshëm shkatërrimi i lindjes së mesme ditë e më shumë. Andaj, me gjithë këto që kanë ndodhur dhe po ndodhin, them, po, është sukses i madh i popujve të lindjes së mesme. Me gjithë gjendjen katrahur që e kanë, është sukses i madh, ndihmë e madhe nga Allahu që kanë arrit të mbijetojnë gjithë këtyre përçarjeve e dhunës, e plashkitjes, e eksploatimit, e luftës kundër kulturës së përgjithshme, sidomos islame, arabe në lindjet e mesme. Po të kishin qenë dikun tjetër, nuk e di, kështu si hipotezë, po them, po të kishin qenë dikun tjetër, ose të kishin dikun tjetër kjo katrahur, ndoshta ishin zhduk, ndoshta ishin çkomtarizue, ndoshta ishin çkulturizue,
ndoshta më nuk do të mbetnin ata që kanë qenë. Megjithatë, në lindjet e mesme, me gjithë vrasjen e miliona njerëzve, kryesisht musliman atje, duke i shti të vritën ndër vete nëpërmes përçarjeve etnike e sidomos sektare, e më kryesoret sektarizmi shiit dhe sunnit, që në histori ka pas shiizëm dhe sunnizëm, por që është ndezur pikërisht 2-3 dekadat e fundit, sepse Condoleezza Rice në vitet e 90-ta, para saj, e më pastaj edhe gjatë kohës së saj, veç u dhanë sinjalet nga ajo e një rikonfigurimi të tërësishëm të lindjes së mesme. Dhe ky rikonfigurim, këti rikonfigurimi do t'i dohej me patjetër një përçarje në përmasa patologjike midis shiitëve dhe sunnitëve. Dhe ja kanë arrit. Bile refleksionet e asaj përçarje atje, domosdo, janë shpërnda edhe në për vendet të tjera të botës dhe kanë ardhen edhe të ky Ballkani jon i vogël. Pyes sërish një pyetje. A mund t'i mbaj Izraeli ambicjet e tij për pushtimin e rajonit vetëm me forcë? A mund t'i qëndroj Izraeli kësaj që është duke e bërë? Duke e përdor forcën, barotin, raketat, aeroplanet, tanket, zjarin, gjenocidin e vazhdueshëm, sidomos tani kur legitimiteti i tij veç ka filluar të shembot në institucionet kryesore që arbitrojnë rendin global. Kalohet e pika e dytë, te Netanyahu. Ata që e lexojnë, miq të dashur, ata që e lexojnë materiale në shkencat politike, apo rreth marrëdhënieve ndërkombëtare, e din shumë mirë se në politikën ndërkombëtare fuqia e një shteti nuk matet vetëm me aftësinë ushtarake, apo edhe me kapacitetin për të shkaktuar sa ma shumë dëme. Kesh qartë? Fuqia e vërtet e një shteti mbështetet pikërisht në legitimitetin e tij. Do me thonë, legitimiteti këto le të nënkupton pranimi i veprimeve të një shteti nga Bashkësia e Gjerë Ndërkombëtare dhe aftësia për të transformuar apo transferuar synimet e atij shteti si bindje në opinionin ndërkombëtar. Bazuar në këtë, Izraeli me sulmet e vazhdueshme nga 7 tetorin në Gaza, pastaj me bombardimin e Libanit, të Sirisë, të Tunizisë, të Irakut, të Jemenit, të Iranit dhe së fundmi Katarin, po tregon se ka një fuqi të pakontestueshme që askush nuk mund t'i ndej në ballë, pos si shflitet Turqia. Ajo, Izraeli, ka fuqi me bollëk. Megjithatë, ajo që është pa në Kombet e Bashkuara ditëve të fundit zbulon një, ta quaj pak ma modest, një realitet paralel në raport me Izraelin. Izraeli sot vuan nga një deficit kronik legitimiteti. Është në pyetje diçka shumë më e madhe se kaq që po shihet dhe këtë e ka sjell
politika e gabuar e administratës së Netanyahut. Për te i kësaj, Izraeli po humbë në teren gjithë atë që e ka fituar me djers, e me mund, e me para, e me politik, e me ari, e me çdo gjë që e ka disponuar populli hebrej në përgjatë shekullit 20, përgjatë gjithë shekullit 20 e në qerekun e parë të këtij shekullit 21. Së paku 125 vjet, hebrejt së paku 125 kanë bërë përpjekje gjigante që ta krijojnë shtetin e tyre me një legitimitet të fortë. Ja kanë arrit deri diko, por ajo që ka ndodhur pas 7 tetorit 2023, po shihet se e ardhmja e Izraelit nuk është ashtu siç e dëshirojnë dhe e ëndrojnë vetë hebrejt izraelitët. Unë para një djem duket, ju pyeta a jeni të interesuar që ta bëj një video dhe ta shpjegoj, hajde të them shkencërisht, ç'është cionizmi, historia e cionizmit, prej nga vjen emërtimi, si quhet në hebrejisht, pastaj si do ta lexojmë zionizma, cionizma, zionizm në anglishta, politikat, liderët, ideatorët, ideologët e kësaj, dhe këtu ju them, këtu atje do ta shpjegoj më mirë se ka dallime substanciale midis asaj që është hebreizëm dhe asaj që është cionizëm. Megjithëse dikon në një pika 2-3 takohen interesat e përbashkëta, cionizmi dhe hebreizmi janë dy drejtime paralele që shkojnë e herë për shkak të ndonjë ngushtice apo rreziku rrugës puçen diku, por që ndahen më pastaj. Do ta shpjegoj në të ardhmen, me izin e Zotit, bavaki nesër ose mas nesër, nuk po e dije. Se seher po premtoj, e kam vrejt, seher po premtoj dhe po paralajmëroj në Facebook, se do ta bëj një video sot në ora 8-9, 90% nalet rryma. Sigur me më përcjell këta të kecit në Facebook. Mbesoni, dje 3 herë da u kanal rryma. Thash në ora 10, po e bëj video në dytë, unal ka ora 6:30, tashmo këtë me kompjuter po do të me shkrue. Erdh një 15 minuta, unal sërish në ora 8, unal që atëhere kanë 10, edhe e pash që s'ka, se pas ka shkru i lumi Allah me e bohe temën. Andaj, po them, do ta bëj nesëra, mas nesëra, çdo 2-3 ditë, do ta shpjegoj në detaje, sepse e shoh se për neve, për shqip falës po shkruj, po flas për shqiptar, natyrisht, ata që e kuptojnë gjuhën shqipe, sepse po flas shqip, shoh se e përdori shumë herë gabimisht këtë. Për shembull, kur dojnë me e ofendue një izraelit, ose izraelit e thonë cionist. Në fakt, për një numër të madh atje, me i thonë cionist është, sikur deve më nda thonë patriot, ish patriot i mirë, ish shqiptar me taban. Për ta nuk është nënçmim. Andaj ky term i përdorur si pejorativ, kuptim pejorativizmi, ka nevojë të shpjegohet edhe më mirë për të interesuarit. Sulmi në Doha, si fundit të cilën e bëri Izraeli, vend kë mikpritës dhe që ishte përpjekur shumë si ndërmjetësues midis Izraelit Hamasit, luftës në Gaza, bombardimi i këtij vendi nga ana e Izraelit nënvizon një paradoks
të habitshëm që askush në botë ma mërmenja nuk mundet me i dhonë përgjigje. Trump kërkon që të bisedohet, shkon delegacioni atje, filloj negociata që të informohet Washingtoni, Izraelit i bëhet me dije se është duke u biseduar dhe duke shkuar drejt paqes, Izraeli e bombardon Dohën, vendin aty ku po mbahej takime. Paradoks. Përderisa Izraeli vepron me operacione të tilla në lindjen e mesme, qëtë në pa një fakt të dhimbshëm se me gjithë insistimin e botës që të ruhet apo të mbahet një shpresë për një paqe të mundshme, nga e cila relativisht do të përfitonte edhe Izraeli, pikërisht Izraeli merr vendime dhe veprime të cilat e kthejnë çështjen në pikën zero. Çka është më e çuditshmja për mua, sulmi mbi Katarin, miq, i ka dhënë fund edhe idesë ëndrrës së Donald Trump. Cila është ajo? Marrëveshja e Abrahamit. Përderisa shtetet arabe po përgatiteshin një nga një, mos thon të prit në rend, si kur në rendet të beble pitalka të fura në Ramazan, shtetet arabe ishin e rendit për ta nënshkru marrëveshjen e Abrahamit, Izraeli e sulmon Dohën dhe marrëveshjen e Abrahamit. Përsa unë e marrë vesh në këto politika e kthen në pikë zero apo e asgjëson në themel. Çështja tjetër e cila ndërlidhet me momentin e dytë, me gjendjen e Netanyahut, poshtrimin e tmerrshëm që ju bë aty, kur shieshin delegacionet, kur hyrin në sallë, filloi fishkllima në salonin, në sallën e madhe të Kombeve të Bashkuara, fishkëllimat e të pranishmeve, e përfaqësuesve të shteteve të ndryshme, sikur të ishte një stadium. Fishkëllima pse hyri ai, dhe kur u afruhet te bina dhe po përgatitej ta merrte fjalën, filluan delegacionet një nga një të dalin nga aty. Izraeli, para po e them një fjali të cilën së di çka jam prier me e thonë këto. Izraeli nuk ka përjetuar poshtrim më të madh. Gazetat izraelite brenda, momentin e dhimbshëm në të cilën u gjend Netanyahu, teksa të gjithë po dilnin jashtë dhe po ja kthenin shpindën për të mos dëgjuar se çfarë do të gënjej, si që gënjente para atyre pak njerëzve që mbeten aty, ky akt në Izrael është cilësuar si kthyerje e shpindës ndaj Izraelit, jo ndaj Netanyahut. Andaj imazhi i këtij personi, i cili e ka sjell vendin deri në këtë gjendje, ka rënë deri në atë pikë sa nga vet izraelitët, përveç nga cionistët jo, nga izraelitët, mos flas për rabinët, të cilët janë më të zëshmit kundër lëvizjes cioniste, nga vet ata po e shohin se ky njeri është personi që po e dëmton imazhin dhe të ardhmen e Izraelit. Po a nuk jam të e thonë këto në prej fillimit të luftës në Gaza? A nuk jam të e thonë mirë shumë të hapura? Poshtrimi pra që ju bë Netanyahut, duke ja kthye shpindën, ishte i atyre përmasave sa fjalimet të cilat i thoshte ai, aty, fjalët të cilat i thoshte,
Pse dhja e duar të orkestë dikush përveç bashkëshortës së tij. Gjendje e mjerueshme. Tufani, që e kam quajtur, tufani, përmbytja e njohjeve të reja që i kanë ardhur Izraelit dhe tufani përmbytës që ndodhi para syve të botës në Kombet e Bashkuara janë dy pikat e para që po i trajtoj këto dhe të cilat japin të kuptojnë se historia ka filluar të numrojnë nga brapa tani e Izraelit. Hebrejt janë para një akti të rënd në historinë e tyre. Jo që janë në luftë me 400 milion Arab dhe me 1 miliard e tepër musliman. Por tani më ata janë duke u ballafaquar. Izraeli është në problem edhe me botën demokratike perëndimore. Flota Sumund, e cila është nisur nga Evropa, nuk është e rastishme. Zëri i ngritur i kryeministrit spanjoll, që është më i fuqishmi nga të gjitha shtetet e botës pro çështjes palestineze, nga të gjitha shtetet e botës, pastaj detyrimi i Melonit në Itali që ta dërgoj një anije ushtarake mbrojtëse të flotës Sumud, sepse me mira e ndoshta me miliona italian dolën në rrugë, mbyllën aeroporte, porte, autostrada, stacione të trenit. 60 oficer policie në Itali janë të lënduar, rënd e let nga protestat dhe kërkesat e qytetarëve italian për t'i dalë në mbrojtje Gazës dhe popullit heroik të Gazës, për t'u ndalë ai gjenocid dhe ajo masakër. Edhe Gjermania i bëri embargo Izraelit, diçka e pa imagjinueshme, embargo në arme, në equipments, sene, elemente, të cilat do të mund t'i përdorte në Gaza. Pa marrë parasysh peshën e kësaj të cilën e bëri Gjermania, kur edhe Gjermania lëvizi në këtë drejtim, atëherë jap vetës së drejtë. Edhe njëherë të përsëritem dhe të them se sahati ka filluar të numroj mbrapa. Çfarë? Pse tash kjo pse pyetjen që e bëra në fillim? Pse bashtash njohjet? Janë disa arsye miq. Një, ta nisin nga ajo më modestja që shihet prej të gjithëve. Qeverit perëndimore nuk po mujnë më me e bajt presionin e publikut në rrugë. Presionet të hatashme në të gjitha vendet evropiane dhe gjithandej në botë. Po i detyrojnë qeverit e tyre që të ndërmarrin hapat e nevojshëm për ndaljen e masakrave dhe gjenocidit në Gaza. E dyta, miq, izraelitët, cionistët, nuk i harrojnë kur, unë një ditë thash, Serbia se harron kur humbjen e Kosovës e sidomos veriut Kosovës. Hosh kam bo do miqë do, kënë të më qitë në malë. Pse ti nuk i qepojshe Albin Kurtit? Pse e mbrojshe ti? Pse kështu, pse konë? Nuk e di. Nuk e di. Unë e di se shakun folë. Por në asë një mënyrë, ajo që muë më thonin. Pse me thonë une se komandantët e luftës kështu, ashtu, e pse i kum përmen ata, pse s'kum thonën Albin Kurti, po kum thonë Ministria Jashtme, thjesht, prap po them, kurrën e kurrës.
Nuk e them atë qysh ti, vlla, për shkak të fanatizmit tënd fetar qoftë, apo politik, apo çka do qoftë, dëshiron me dëgju prej meje. Unë e them vetëm atë që unë e shoh të arsyeshme dhe të nevojshme për të thënë. Unë mundohem të bëj e'udhu billahi min kelimet ene, ka thonë Hazreti Alia. Allahu më ruaj prej fjalës unë. E'udhu billahi min ash-shaytanir rajim. O Zot, ruajm prej shejtanit, këto o Zot ruajm prej fjalës unë. Unë me thonë është shumë e poshtër dhe është as pak modeste, islamikisht është e ndaluar pra. Por, po detyrohem me thonë unë ka njere. Unë e them, sepse s'po di si me konfiguru ndryshe fjalien, e them vetëm atë që mendoj se është e nevojshme, objektive, për të thënë edhe kur është fjala për çështje fetare, islame, sekte, ndasi të ndryshme, edhe kur është çështja për politika ndërkombëtare, edhe kur është çështja për politikat vendore. Prandaj, miq të respektuar, kjo që tani po ndodh, shkatrimi i ëndrrës së Trumpit për marrëveshjen e Abrahamit dhe marrëveshje dhe pritshmëri të tjera janë rezultat i politikave të cilat i ka sjell administrata e Netanyahut në këto 2 dekada sa është në pushtet, e sidomos në vitet e fundit. Evropa, përveç presionit që e ka, tani më është duke u ballafaquar me një parandjenjë, ose ju parandjenjë, po me një ndjenjë e fjetur tek cionistët. Nuk e ka harruar Izraeli kur njerëzit me predispozita ekstreme, atë që i ka bërë Evropa për shekuj të tërë. Dëbim nga Franca, nga Spanja, nga Portugalia, djegje në furra të druve, ngulje në huj të zjarrt, shkatrime, dëbime, egzod, përpjekje për shfarosje. Dhe kjo Evropë tani, kur e pa se Izraeli, veprimet e Izraelit, po qojnë në dëm të saj, po e shkatrojnë sistemin global, mori vendime që ti parandaloj ato të cilat ishin të fashitura në zemrën dhe në vetëdijen izraelite. Hakmarja ndaj tyne. Dhe Evropa reagoi. E njohu Palestinën, e njohu të drejtën e palestinezve, megjithëse që herë, sikur në Britani, flitën do fjalisit të rumullakta se njohja nuk do të thot krim, domosdoshmërisht krimi i menjëhershëm i Palestines, që dënë të thot, pyetja kufit, që e përmena pak, që dënë të thot se ende nuk dihen në cilë kufi do të njihet apo do të krijohet shteti i Palestines. Qysh do të lidhet Gaza me bregun perëndimor dhe të ngjashme. Pra, ende nuk dihet saktësisht. Megjithatë, Evropa, për të shpëtuar momentin dhe vetveten, duke i pas synimet izraelite, që dëshironte domosdo hakmarrje dhe prishje brenda bllokut perëndimor, Evropë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës e ndërmarrën këtë vendim. Duke ja krijuar një shtet palestinez atje, në Quds, në Jerusalem, që izraelitët të merren tani tutje me palestinezët dhe me arabët dhe jo me evropianët këto. Problemi i Ukrainës, problemi i Rusisë, ka të ngjarë që
është një farë ndërthurje, një farë mishmashi i intervencave dhe punës të cilën e kanë bërë institucione dhe lëvizje të ndryshme izraelite në Rusi dhe në Evropë. Azerbejgjani është fakti më i qartë se Izraeli dëshiron të jetë diku midis Turqisë dhe Arabëve dhe diku midis Rusisë dhe Iranit. Sepse është rrezik për të ardhmen e tyre sipas pikpamjeve të tilla cioniste izraelite. Një arsye e tretë që shtetet perëndimore evropiane, në mesin e tyre edhe Kanadaja, sikur në blok, që e njohën Palestinën është edhe tani hakmarrja, këto janë të ngjizura njëna me tjetrën, hakmarrja e Evropës që ja bëri Donald Trump, ja prishi me marrëveshjen e Abrahamit, e me përpjekje të tjera, e Katarin këndej, intervenca e Evropës, anë interesimi i Evropës nëpërmes Turqisë, në Siri, në Katar, në Arabinë Saudite, pastaj shenjat se trojka evropiane do të tërhiqet nga grupa e bisedimeve që po i bënin presion Iranit që të ndalte prodhimin, pasurimin e uraniumit, thjesht mishmash, diçka shka, veç me laps në dorë, me bojë kështu, me shkallavit në laps, se për ndryshe vështirë me i ranë fije, ato të cilat janë duke i bërë këta njerëz, dhe të cilat janë duke e djegur lindjen e mesme. Evropa në një situatë të këtil, ju hakmor Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Donald Trumpit, duke i thënë se ti në bone në qite bal për bal me Rusin, në these nëse ju sulmon Rusia, ju vetë duhet të mbroni, ne një pes i NATO-s nuk do të futet, mund të mos futet në funksion, pastaj e bëre mishmash punën në Ukrainë si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ne ndihmuam dhe luftuam së bashku dhe në fund u tërheqe nga atje, na la neve në lloç, e që edhe ne, për të mos lënë tyje që ta marrësh bajrakin i vetëm në lindjen e mesme, ne po e njohim shtetin e Palestinës. Për rezultat, njohja e Palestinës nga vendet evropiane konsideron apo manifeston dy fakte të pamohueshme. Rënja e fuqisë dhe e ndikimit të SBA-ve në lindjen e mesme, që i bje nuk po mundet me i realizu krejt ato shka janë vetëm në interes të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe ajo e dyta që po shihet është fillimi i rënjes së fuqisë apo rënjes së presionit amerikan gjithandej në botë ku ka interes edhe Evropa. Për këtë arsye, duke i ditur këto që po ndodhin, nuk që e rastësishme, pritja e Erdoganit në shtëpinë e bardhë në Washington dhe në New York në mënyrë spektakolare. Sepse Donald Trump ashtu e ditë ka ashtu shku puna dhe ashtu e po e shpjegoj me terme kështu bash sikur të pi kafe e macchiato së fundmit është këtu, po tu e ditë se ka po shkon puna e Evropës, hidhrimin, dasia Evropë-SBA, po mundohet që Turqien sa më shpejt ta kthej ka vetvetja. Donald Trump, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që ta ketë në dorë së paku një Turqi e cila do t'i ndihmonte interesave amerikane në lindjen e mesme. Dhe Donald Trump është ai, Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë ato të cilat me insistim nuk lejojnë nisjen e ndonjë lufte frontale të drejt për drejt midis Izraelit dhe
Turqisë, sepse humbsja më e madhe do të ishte Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në të njëjtën kohë, Turqien po e josh me Siri, po e le me I bo do farë tijarlëqe, do farë trektina allëzhverishe me Katarin, me Libin, po është edhe fuqia e Turqisë. Tani ma jo është në një pozit ku nuk mund të ndalet let dhe nuk mund të pengohet let nga gjithkush. Gjithsesi, Washingtoni po mundohet që Turqin ta tërheq ka vetvetja sa më shumë që është e mundur. Sepse Izraelin në fakt, këtë situatë të tanishme, lobi hebrej atje, lobi cionist në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që ndikon fort në Kongres, sidomos në Kongres, por edhe në Senat, janë duke e shtyr atmosferën, mos të them Donald Trumpin, drejt pikave, caqeve, ku interesat e tyre edhe më shumë fuqizohen. Fuqizimi I lobit të tillë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk lejon një Evropë të fortë, e cila do t'i pengonte në realizimin e interesave dhe aspiratave, kryesisht ekonomike. E gjithë kjo, duke dasht me e përmbledh, nëse mujta me thonë dishka, me qenë se nuk dihen ende kufit e Palestinës të cilën shtet e njohën shtetet më të fuqishme të botës, Franca, Kanada, Britania, Australia dhe të tjerat, me qenë se nuk njifet, kjo pik disi si qëllim shumë është duke u lënë që të trajtohet nesër në tryeza të bisedimeve midis izraelitëve, palestinezëve, amerikanëve dhe evropianëve, të cilët me insistim do të kërkojnë që të jenë pjesë e asaj tryeze ku do të ndahet tortja e rishtas në lindjen e mesme. Në këtë tryezë, armiku më I përbetuar, ose më I padëshiruar, të cilët po mundohen që ta qesin jashtë loje tërësisht, është Irani. Edhe për shkak të rrezikut që vije nga regjimenti I Iranit ndaj Izraelit, edhe për shkak se Irani tani më botnisht dihet se është në blok, në një treshe të pandashme, për shkak të interesave të tyre afatgjate, Kina, Rusia dhe Irani. Irani, I cili nuk po lejohet të ketë qasje tani në lindjen e mesme dhe po punohet që të mos I lihet qasje edhe nesër kur do të rikonfigurohet lindja e mesme, e që shpejt do të bëhet, unë mendoj se një Palestinë do si do t'jetë, për asgjë tjetër për t'i mbetur në derë Izraelit, se për kështu po e kërkon Evropa për t'ju hakmar. Asaj që I bëri Izraeli Evropës, Irani shihet edhe nga një perspektiv tjetër, se në përmes Iranit, Kina dhe Rusia do të mundohen ta shtrin ekspansionizmin e tyre gjithandej në lindjen e mesme. Dhe për fund të fundit, të gjitha këto, të cilat ndoshta janë projektuar, qëto rezultatet e fundit, ndoshta janë projektuar diku, këtë nuk mund ta prejudikoj, e as të hedhi në parajushtën ndonjë ide konspiracioniste. Por, ajo që e them
me bindjen më të madhe është se e gjithë kjo katrahur është rezultat i politikave të gabuara të administratës së Netanyahut, politika këto të cilat fillimisht dhe para të gjithëve po i dëmtojnë, e nesër do t'i dëmtojnë edhe më shumë interesat hebreje në rajon dhe gjithandej në botë. Deri në videon e radhës, natën e mirë.